Bismillahi rrahmani rrahim. alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammedu, ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahun e l-arsura, lafdrojm, i qojm salavat dhe selam e pejgamberit e ti Muhammedis, sallallahu alaihi wasallam familjes e ti, shokve te ti, dhe te gjithë besimtarve musliman qe pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vazhdojm me dersin e fikhut, javën e kaluar, kemi shtjellu ato kushte cilat duhet plotësohen para hyrjes në namaz dhe kemi shpjegu cilat janë ato në form të detajizuar edhe në disa jemi zgjeru pak më shumë për arsuje se edhe qështet janë pak më të, më të zgjeruar edhe në disa kemi, kemi e, shpjegu më pak për arsuje se edhe, edhe ajo që farë kërkohet është do thot më pak. Sot me lejnë e Zotit do të kalojmë në një qështje të rejë që gjithashtu është ka të bëjë me fillimin e namazit. Pra ende nuk jemi futur në namaz dhe fjala është për ezanin. Pra çështjet që do të diskutojmë apo trajtojmë në orën e sotit me lendën e Zotit janë ezani, ikameti dhe dispozitat e tyre. Do të flasim për disa pika, inshallah do të thotë na arrin koha, do të flasim për perfufizimin e ezanit dhe ikametit, pastaj në gjarja se si erë dhe i deri të e, e, do thotë që të përligjet kjo, kjo, dispozit apo këndimi e zanit para namazëv, pasaj do të flasim për vlerën e, e zanit edhe i kametit në islam, do të flasim për dispozita, se qëfar dispozite ka do thotë e zani para namazit, që është, pasaj për formën e zanit edhe i kametit, për normat dhe disa regullat cilat ndërlidhen me e zanin, me ikametin dhe gjithashtu me ata njerëz që muezinin dhe ai ata njerëz që e dëgjojnë muezinin dhe e, gjithashtu disa rregulla të cilat ndërlidhen do thotë me e, me ezanin apo pas ezanit në përgjithësi. Pra këto janë ato pika të cilat inshallah do të mundohem me ti trajtojmë një nga një dhe kalojmë në pikën e parë për kufizimin i për kufizimin i do thot kalojm me pikën e parë është për kufizimi i ezanit edhe i kametit. ë nga aspekti gjuhzor kur do thot e, ezani e ka prejardhën prej fjalës arabe që do, që është do thot el edhan. Mir po te ne është është ndryshu do thot dhja dhe është bën në z, po në burim apo e, e, do thot fjala apo ky term do thot të, të quhet el edhan. Mirë po nga aspekti gjuhësor kuptimi i kësaj fjale është paralajmërim apo informim për diçka apo shpallje e kështu me radhë. Ë kurse nga aspekti ë nga kjo është edhe fjala e Allahut të Madhreshun ku thot wa adhanu min Allahi wa rasulihi në surën At-Tauba ku Allahu xhalla wala E, tërhek, apo, u uh, atërhek apo kur kur e përmen këtë adhanu min Allahu wa rasulih thot dhe Allahu do thot shpall apo para lajmëron do thot uh, edhe nga ana e Allahut para lejmrim, edhe nga ana e Allahut të madhërisëm dhe nga i dërguari i Tij. Kurse nga aspekti terminologjik, do të thonë ja e ezanit, që neve e, e, i themi do thot ezan, është e, ajo thirrja pra ezani është thirrje e cila me fjalë të veçanta i lajmëron njerëzit për hyrjen e kohës së namazeve Ky është do thot definimi i ezanit në jurisprudencën islame. Jo në disa definime të tjera, po sfodum mu thellu më shumë. Pra ezani është thirrja e cila me fjalë të veçanta i paralajmëron njerëzit për hyrjen e kohës së namazit. Ë gjithashtu me përveç të thot termit e dhan, e zan përdoret edhe termi an nida. Që në gjuhën, nëse e përkthejmë në gjuhën shqipe, do thot thirrje, që ka të njëjtin kuptim dhe në Kur'anin famlar është përdorë do thot me këtë term, nida dhe ka qenë për qëllim do thot e zani dhe kjo të regot edhe edhe në, në ajetin ku Allahu Gjellewala në surën El Maida thot thot për e, pa, pa besimtarët idha nadejtahum ilas salati i të khadhuhu i të khadhuha huzuan wa laiba. Po të regon dhe thot për e, jo besimtar, thot kur i thirë ti, dhe thot në namaz, ata është qalë dhe thot thirje ata do thot kët e tër, konsiderojn si e, loj edhe si hajgare. E, pastaj edhe e, ajeti ku Allah xhalla wala e ka bë obligim do thot prezantimin e namazit e xumas thot idhanudia i dha nudje, do thot kë, është për sillim kjo nida dhe është për sillim do thot namazi i i xumas në ajetin në surën El Jumaa ku thot Allahu Xhela Wala idha nudi li salati fas'u ila la, që përkthimi kur të thirrani për namaz ose fjala për namazin e xumas atëra përgjigjuni atëra nxitani në përkujtimin e Zotit të Madhëreshëm idha nudi tu është përse do thot kur e, komunikohet apo del do thot ezani del do thot muezini edhe e thirr ezanin atare përgjigjuni ftesës së tij pra ky është do thot e, kuptimi i ezanit në jurisfondin islame. kur themi ezan është përsellim kjo dhe është lloj i ibadetit do thot është prej ibadeteve të cilat kryhen për, për hir të Zotit mëndrëshëm e për vlerën edhe ato të tjera inshallah i sqejojmë në vazhdim tash kalojmë te fjala ikameti i kameti gjithashtu e ka do me thonë pje fjales e i kame që nëse për këthim gjusësht është përselim me drejtu diqka është përselim do thot me ba diqka të drejt dhe këtu është përselim nga aspekti gjusor do thot muqun ka, mu ngrit me u drejtu pasi që ke qenë ullur e kështu me radhë kurse nga aspekti eh, terminologjik i kameti janë ato eh, fjalt e caktuara me antet e cilave eh, paralajmërohen muslimanët se ka fillu apo fil, se fillon do thot falja e namazit. Kjo është do thot domethënia apo e, e për kufizimin i kametit në në jurisprudencën islame. Pra me këtë e përfundojmë pikën e parë. Tash kalojmë në pikën e dytë, ajo është se si është bër do thot tradit që të, të këndohet ezani e, para namazeve në histori. Fjala është se me të vërtet në qështjen se si ka arë deri të, të e, e zani, në kone pegamerë sallallahu alai sallam, është një njarje që javlen do të ta, ta, ta themi apo ta shpjegojmë, për arsuj se kjo ndërlidhet me një hadith ku pejgamberi transmitohet nga, në një hadith të cënë e shenon do të të e, e, disa e, ulema dhe arin shkallën e Hasenit edhe ka prej ulemave gjësesi që e kategorizojnë do të thotë se është hadith sahi Fjala është se ka qenë një musliman që e ka po, apo një sahabi sahabini shaki Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam e ka pas emrin Abdullah ibn Zaid ibn, ibn Abdi Rabbi kështu e ka pas do thot, amrin, dhe të thotë emrin dhe këtë regon për vetën e ti thotë me një rast zakonisht, kjo është në vitin e parë hijretit, kur muslim, pegamera e sa me ka ba hijretin në dine, e kanë dërtu gjamin dhe kanë fillu njerëzit me prezentu në faljen e namazet, thot e, e, zakonisht njerëzit prezentonin në kohën e namazet pa ndo një paralajmrim. E vetëmja si që të në disa Në disa hadithe ka qenë se si njerëzit dil, dilnin do thot në në pazar, do thot në treg edhe thonin as-salatul jami'a që namazi do thot do të filloj të falet apo koha është do thot për më grumbullu për faljen e namazit. Edhe thot me një rast kemi qenë do thot prezant së bashku me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe e kemi diskutuar se vallë çysh çfarë më përdor që mi paralajmëru njerëzit për faljen e namazit. Edhe dikush thot nga të prezantit propozoi që të marrim do thot këmban, sikur se çe kanë pas të tradit krishterët dhe me anë të këmbanës do thot që të bi ajo zilja e, e, në në kohën e namazit edhe njerëzit ta din se është kohë e namazit edhe të vin Mirë po pejgamberi sa e ka urrejt kët, edhe nuk e ka pranu për arsye se është ka qenë përgjasim do thot me krishterët dhe e ka refuzuar. Thot pastaj dikush tjetër propozoi burin, ë do thot se kur të vjen koha e namazit që të fryhet buris edhe me kët paralajmërohen muslimanët për ardhjën e namazit. ë edhe kët e refuzoj, pasi që kjo siç treguohet ka qenë tradit e jehudive për paralajmrimin e kohëve të faljeve të tek ata. Edhe thot un shprëndam ky Abdullah ibn Zeidi po u shprëndam edhe në vetvete e kisha një lloj meraku çi si më ja bota thot që më thirr muslimanët në në namaz. E thot kam me fjet at nat, edhe duke fjet thot e pash një ëndër në njëri e kishte në dorë një këmban E thot kur e pash u gëzova edhe i thash o filan apo ma apo ma shet kët këmbon. Atëra thot ai mpyti, po pra ëndërosh kjo? Ai mpyti çka do të bësh me të? Edhe e, th ky thot i thash se do t'i lajmëroj për ardhjen apo për hyrjen e kohëve të namazit. Atëherë thot ai më tha atë të lajmëroj apo të të mësoj diçka edhe më të mirë se kjo. Atëherë ky thot po, edhe thot e, kur të vjen koha e namazit, atëherë thuaj kështu, edhe e, ja tregon ezanin ashtu siç e dimë ne të gjithë. Edhe ky e mban në mend. Pastaj kur e përfundon ezanin, largohet pak më larg ky personi që e sheh në ëndër, thotë dhe kur të fillosh me fal namazin, thuaj kështu dhe ja shpjegon apo ja ja kallzon fjalët e ikametit. Edhe zgjohet Abdullah ibn Zeidi nga ëndra, nga xhumi i ti, tij. Edhe e, zakonisht kemi shpjeguar edhe herëve tjera, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka pas tradit zakon që pas namazit sabahut, me ndajt në gjami, edhe nëse ka pas dikush ndo një ëndër, ka shku edhe ja ka tregu, edhe pejga mërë nësam ja ka komentu. Edhe në këtë rast, Abdullah i Benzedi vjen të Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, edhe ja tregon ndërën. Atërë e thëtë, vëllahi kjo është do thëtë, pejga mërë nësam thëtë është ëndër e sakt, ëndër do thëtë që është shumë e qëluar, edhe thot këto fjalë cilat i ke... I, i janë dëftu, dhe thot, në ndër, shkot të Bilalit, edhe kallëzoi atij që kur vje koha e namazit leti thirr njerëzit njerëzit në këtë fond. Dhe kështu ka vepruar, edhe kështu do thotë është është fut do thotë kjo praktik në në jetën e muslimanëve dhe prej asaj kohe muslimanët kanë filluar do thotë në në faljen e namazit. Omeri radiallahu ta ala anhu tregon thotë kur e kam dëgju kët ezan Edhe thot kur kam pyet njerëzit se çfarë ka ndodhur, atëherë më kanë treguar se Abdullah ibn Zeidi e kishte parë ëndrrën, edhe unë do thot të njëjtin e kisha parë at natë, edhe thot u gëzova shumë edhe shkova i tregova edhe pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem për atë. Prandaj do thot përveç Abdullah ibn Zeidit edhe Omeri radhiyallahu anhu e kishte parë ëndrrën në të njëjtin formë edhe në kështu ka qenë urtësia dhe dëshira e Zotit të Madhërisëm që të filloi do thot aplikimi i, i kësaj praktike në jetën e muslimanëve në këtë formë ashtu siç sqaruam. Dhe kështu do thot prej asaj dite kanë filluar musliman praktikimin e, e ezanit para kohëve të namazit, edhe i kamet gjat kur ka hy koha e namazit, edhe kanë praktikuar i kametin kur kanë dashur do thot me me fal namazin. Pra kjo është e pika e, e dytë, kalojmë në pikën e tretë, ka të bëjë me vlerën dhe rëndësinë e, e namazit. Vërtet rëndsinë e ikametit. Vërtet ikameti rëndsinë e ezanit. Se zakonisht tash kur flasim për ezanin, aty detyrimisht apo së bashku hin ikameti. Ë për vlerën edhe rëndësinë e zonit vërtet vëllazër të nderuar kemi me dhjetra e dhjetra hadithe që pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem i ka thënë në raste dhe situata të ndryshme. Ne vetë inshallah kalimti do ti do ti shpjegojmë disa nga ato, por jo edhe ti përmbledhim të gjitha për arsye se si thash pak më herët janë do thot një numër ë relativisht do thot i madh i tyre, kështu që nuk kemi kohë do thot edhe të zgjerohemi shumë. ë prej prej vlerave të, të ezanit mund ta marrim edhe një ajet nga uh, fjalët e Allahut të, Allah të Madhërisëm, ajo është se me të vërtetë personi i cili e thirr ezanin uh, me një fjalë i thirr njerëzit në punën e hajrit, ju bën atyre thirrje. Prandaj kjo hin edhe në kuptimin e ajetit të Allahut xhallahu ala ku thot wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihah. Ku po thot Allahu xhallahu ala aka ma mir a ka më mirë do thot fjalë më të mirë se sa ai ai i cili thirr në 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 fenë Allahu do thot thirr për Allahun dhe në këtë thirrje hyn edhe edhe ezani edhe me kët ajet mund të e, e, argumentojmë gjithashtu edhe për vlerën dhe rëndësinë e këtij adhurimi për muslimanin në përgjithësi. Pastaj prej haditheve të njohura për të cilat ndoshta edhe keni dëgju është fjala e Allahut të, të fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në një hadith kur thot ku thot i dërguari i Allahut lavdrimi dhe paqja qofshin mbi të al muadhinuna atwal atwal an nas a'naqan yawm al qiyama ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thot në këtë hadith të saktë që e shënon muslimi dhe të tjerët se vërtet muedhinët, ata njerëzit të cilët e thirrin ezanin në ditën e gjykimit do të jenë do thotë me qafa më të gjata e, e, para para njerëzve të tjerë. Do thot një lloj privilegje që Allah xhelalu ala do t'i dalloj ata njerëz që e kanë apliku apo kanë qenë do thot muezina në përgjamit e ndryshme që Allah xhala wala do t'i dalloj me kët privilegje. Pastaj kemi hadithe tjera prej atyre haditheve është se e zani, vlera e zanit kuptohet në atë se e bën që shejtani të ikë. Shejtani do thot ta ta merr do thot vrapin edhe të largohet mos ta dëgjoj atë, siç është do thot Fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në hadithin që është sharran do thot për vlerën e namazit e kështu me radhë tregon thot kur fillon ezani të thirret atëra shejtani fillon do thot me ik nga ai vend edhe lëshon një lloj zëri vetëm e vetëm mos ta dëgjoj thirrjen që e bën muezini për me u përgjigj do thot edhe për me e fal namazin. Edhe shkon sa më larg që mundet, pastaj kur përfundon ezani prap kthehet edhe tenton me i pengu muslimanët me forma të ndryshme që ata mos i përgjigjen thirrjes edhe nëse hyn namaz prap do thot tenton që t'i mashtroj që sa më pak të përfitojnë nga ato vepra edhe adhurimet të cilat i bëjnë muslimanët gjatë ditës. Pasaj prej haditheve tjera, Uh, është fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam thot uh, po ta dinë njerëzit se çfarë vlere ka ezani do thot me thirr ezanin edhe çfarë vlere ka safi i par në xhami atëre njerëzit aq shumë do thot do ta do ta kishin uh, për kujdes me prezantu edhe me i kry këto adhurime do thot me thirr ezanin edhe edhe me qenë safi në safin e parë saqë muslimanët në vetë do të qitnin short se kush do ta bëj këtë veprë. Do thot për shkak të vlerës edhe rëndësisë, me një fjalë do të do të garojnë njerëzit, do të garonin njerëzit muslimanët se kush po i kryen këto këto veprime për shkak të vlerës edhe rëndësisë së tyre. Pastaj prej haditheve që tregojnë vlerën edhe rëndësinë e ezanit e këtu hynë gjithashtu do thot aspekti i vlerës edhe privilegjës e njeriut i cili e thirr e zonin me një fjalë muezinit është fakti se në një hadith pejgamberi sallallahu alejhi wasallam tregon se çdo krijesë e cila e ndëgjon do thot e zonin dëshmon së bashku me të do thot me atë njerë i cili i cili e, e thirr do thot të, kët kët e zon. Pastaj gjithashtu prej haditheve është se pejgamberi alayhisallam thot se ai njeriu i cili e thirr e zonin i falet aty në aty gjinohet sa zgjat zëri i tij do thot aq gjat sa shkën zëri i tij në çat form do thot edhe i falen gjinohet pastaj pejgamberi ali satu sam e din se ka ba dua ka ba lutje për muezinin në një hadith ku thot al imamu dhamin, wal muezzin mu'taman që do të thonë ja është se imami është ai i cili e, dhamin është fjala e, e, i cili i siguron njerëzit për arsye se u, u, afal namazin si duhet edhe i zbaton ato e kështu me radh me një fjalë e merr për, si për një barr pak më shumë se si sa njerëzit e e zakonshëm imami është fjala pastaj për muezin ka thon el muezin mu'taman kurse muezini është emanexhi tek njerëzit do thot ka marr mbi sipër emanet një emanet e, ajo është do thot emaneti i paralajmimit të njerëzve për prezantim do thotë në në namaz dhe për hyrjen e kohës edhe në fund këtij hadithi po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam allahumma arshidil aima waghfir lil muadhdhinin o zoti im thot të lut na ty që imamët ti udhëzosh në rrugën e drejtë kurse muezinit të thot tu afalësh gjinahat pra këto që edhe ky hadith shumë në formë të qartë tregon për vlerën edhe e ezanit dhe privilegjin e personit i cili e bën do të thotë e thirr ezanin. Pastaj gjithashtu është se ë njeriu i cili e aplikon ezanin posaçërisht do thotë para faljes së si namazit pejgamberi alsadusam tregon se si i tili Allah xhela wala i afol gjënohat, sikurse që është hadithi i pejgamberit sallallahu alejhi wasallam në cinën thotë se vërtet Zoti i Madhërisëm çuditët apo gëzohet me një person i cili është bari me delet e veta në një vend do thotë të, të largët edhe kur të vjen koha e namazit e, e thirr ezanin edhe e fal namazin dhe vërtet Allah xhela wala do thotë e lavdron këtë njerëz njerëj të krijesa të tjera duke thënë se apo e shihni se si robi im do thotë ky e ka thirr ezanin dhe ka fal namazin apo e shihni se e shpreh do thot frigen, frik respektin ndaj meje dhe do thot e apo i thot ati hyn në xhenet e Pra këtojnë vetëm disa haditit cilat flasin për vlerën edhe rëndësine e zanit, e neve inshallah me kaqë, po nuk po nëmrojmë edhe ato privilegje dhe vlera të, të ezanit për shkak të kohës, mirë po edhe një po e përmbyllum me të vërtet është një nga adhurimet që muslimani e, e, vërtet duhet me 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 atë e, e, mundin e tij që në ato raste, në ato momente kur ka mundësi me thirr ezanin, ta aplikoj atë ta thirr edhe mos neglizhoj në këtë për arsye se e, e, vërtet që shpjegum pak më herët, është do thot një ibadet për cilën njeriu arrin shpërblime të mëdha. Kalojmë do thot në pikën tjetër, pika radhës është dispozita e ezanit. Me fjalën dispozita e ezanit kem për qëllim se a është farz, a është vaxhjeb, a është sunnet apo çfarë është. Prandaj edhe këtu e ka radhën do thot të, të, të diskutohet. ë ka trajtime të, të fukahave në lidhje me ezanin dhe shtjellime Por ajo që farë duhet me pas parasysh se po thuaj se apo si që për cilin disa pe ulemave ka i gjmat ata se e, një nuk i lejohet një shëshrije islame me një fjalë një vendi ku jetojnë muslimanet e, e, dhe, dhe do thot qofta i katun apo fshat apo qytet pavarse shku jetojnë një vend një shëshri islame ata janë të pajtimit, do thotë ka ijma tek ata se nuk lejohet ta ta neglizhojmë kët simbol të Islamit. Me një fjalë, nëse në një vend, në një shoqëri ka musliman, atëra atyre nuk u lejohet që ta lënë anash kët praktikë që mos mos thirrat e zanit në vendin e tyre. madje si shtrekohet prej praktikës e pejgamberit alayhisatu sallam kjo ky simbol islamit, dhe kjo praktik në shëqrin islame ka qenë edhe parashenja me antës cilës edhe vetë pejgamberi sallallahu a.s. e ka dalu apo e ka kuptu se një vend, një uh, qytet, apo një fshat apo një katund e kështu me radh, a është islam, a jenë musliman apo nuk jenë musliman. Prandaj si të regohet pejgamberi sall, uh, uh, sahabet, se zakonisht pejgamberi sallallahu a.s. kur ka dalë, dhe thotë në betej para se e, e, të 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 dal, do thotë, dhe del në luftë, do thotë, me armisht, ka dëgju, do thotë, në për në për vendet e tyra, a dëgjohet ezani apo jo? Nëse është dëgju ezani, atëherë është stopuar nga lufta me atë se këta janë, do thotë, musliman, edhe nuk duhet, do thotë, të luftohen. Në anën tjetër, nëse nuk ka dëgju, atëherë e ka kuptuar, do thotë, se janë jo besimtar, dhe atëherë, do thotë, është e ka me një fjalë e ka legaluz, legalizu do thot betejën me ta. Prandaj themi se për, uh, uh, pa u fut do thot në elaborime se çfarë uh, është çfarë kanë thënë do thot uh, këto me dhëbet e kështu me radh do ta dim se ka ijma tek atë se nuk duhet musliman ta negl ta neglizhojnë kët praktik dhe nëse kjo praktik është lihet në një shoqëri islame atëre padyshim ata atër do thot do të do të jenë do dhe do të japin llogari para Allahut të Madhreshëm. Kurse në aspektin e praktikës apo dispozitës si dispozit është se vërtet e, e, ka shtjellime të të ulemat, por e saktë është se ezani është farz kifaje apo mui me thonë vajib kifaje për muslimanet, duke u ndërvidhur me atës shtjelim të sënë e bënëm pak maheret. Kështu që me fjal, një fjalë, një shoqri, në thot, apo një mes i muslimanve, nëse dëshirojnë me falë namazin, atëra ata obligativisht dhe thot, jënë jën do thot të, të kërkohet për e tyre që të thirin e zanin para faljes se namazin. Mirë po nëse ndollë muslimanet në atë, në atë vend, në atë fshat e kështu me radhë, që ta falin namazin më vonë, të mos kenë mundësinë e prezantimit në xhami, të falet në shtëpitë e tyre, atëherë nuk themi se për të është obligativ në kuptimin se nëse e lën ka xhena, thirrja e ezanit, mirë po i lejohet të mjaftohet me ezanin që është thirrë do thot në xhami. Por nëse e thirr edhe e aplikon kët me veten e ti qoftë edhe nëse falet vetë, atëherë kjo është do thotë më mirë edhe ka zbatu e, praktiken edhe porosinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe e thirr ezanin do të thotë para faljes së namazit. Madje ulemas qarojnë edhe nëse është në pytje i ka dal koha namazit, atër për të është më mirë me e thirë e zanin edhe me fal namazin, sesa me e fal namazin pa e thirur e zanin. Mirë po ju në, në, në kuptim obligativ, mirë po kjo do thot nga aspekti i synetit. Uh, Pra kjo është në përgjësi dhe thot në lidhje me ezanin dhe dispozitin e, e zanin, ta shkallojmë dhe thot në, në piken e radhës, ajo është dhe thot të tash e, ju paralejmërojnë dhe thot se qështje që se do t'i shtilom, jënë pak ma, ma jo të shtira, po duhet pak të jeni pak më të vëmendshëm për arsye se kem e, të bëjmë do thot me formën e ezanit, me mendimet dhe qasjet e ulemave në të, për arsye se edhe do ta shpjegojmë do thot mos pajtimet e tyre në këtë çështje që e, e, gjithashtu edhe do të mundohem mos mos zgjerohemi shumë në këtë. Me formën e ezanit edhe të kametit, e kem për qëllim do thot se çysh bëhet ajo jo në kuptimin e, cilat janë ato uh, veprime, parciale as fjala do thot tek fjalët e ezanit edhe i kametit. Ë uh, sa so përket formës e ezanit, duhet ta kem parasysh se janë dy hadithe, cilat janë bazë në lidhje me atë se cilat fjalë apo cilat shprehje përdoren do thot gjatë thirrjes së ezanit. Hadithi i parë është hadithi të cilin e cekëm pak më herët i Abdullah ibn Zeidit në cilën thamë se e shëhaj në andër, edhe të regon, dhe thot, i të regon ati se qysh ka me thirë ezanin. Në atë ezan, dhe thot, në, në, në hadithën e par, e shohim se ezani i ka, dhe thot, pesë mëtë apo pas shprehje më më konkretisht e ato janë do thot e, thanja thania Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, Muhammad, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'ala s-salah, hayya 'ala s-salah, hayya 'ala l-falah, hayya 'ala l-falah. Al hay Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Pra jan pas shprehje, pas fjal. Qysh? 15. Pas 15. Pra jan pas 15 shprehje. Dhe kjo është do thot i vërtetu në hadithin e Abdullah i Bënzetit. Pra, masë pari po flasëm për ezanin. Kurse hadithi tjetër, e, e, kjo hadith e, që tham, është thamë, është i sakt e shenon e Budavudi, Ahmedi, ndirësa e qësën të sakt tërmidhiju dhe djetar të ndryshum. Pra, është në në shkallën e, e, e vërtet shmëris që të argumentohim me të. Dhe hadithi i dytë, kjo hadith, dhe thot hadithi Abdullah i Benzedit, njëhet edhe me të këfukahat, njëhet edhe hadithi i Bilalit, i thojnë. E në disa libra, quhet edhe hadithi i ezani i kufës. Ezani i Bilalit apo ezani i kufës. Kështu do thotë e mërtohet. kurse hadithi i dytë në cilën do thotë të regohet forma e zanit, e, dalan do thotë nga, nga forma e parë, dhe kjo hadith gjithashtu e shenën imam muslimi, imam Ahmedi dhe të, të tjerët, dhe është do thot një ngjarje edhe në këtë në kët formë do thot ezani ndërlidhet një ngjarje ajo është ka ndodhur do thot në kohën kur pejgamberi sa e ka shliru Mekën edhe edhe ka dalë do thot në një në një do thot me ushtri do thot jashtë Mekës edhe duke u kthy së bashku me musliman kanë qenë edhe disa e, e, banor të Mekës që në fakt ende ishin nuk ishin musliman në kuptimin e plotë të fjalës, ishin mushrik, mirë po ë uh, ë uh, ishin ato në fazën e pranimit islamit, pasi që ishte pa do thot, të thotë çlirimi i Mekës, edhe ata kishin dalë së bashku me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe tregon uh, prej tyre ka qenë edhe Abu Mahdhura, do thotë ky njeriu me këtë emër që më vonë do thotë e pranoi islamin e kështu me radhë. Edhe tregon thotë Kur jemi ndalë në një vend, thot e dëgjum këta mushrikët, ishin në një grupë së bashku, së bashku me muslimanë, mirë po pa ishin pak si të ndalë në një vend, thot edhe e dëgjum e zanin, e ka thirë e zanin dikush për i muslimanëve. Edhe thot ne nërmjë vetë e fillun mu talë, edhe me ba shaka, edhe me ba si kurse që ka ba mu e zinit, dhe thot në një një za pak mat naltë edhe pejgamberi sallallahu alajhi e dëgjon do thotë këtë zhurum në mesin e këtyre njerëzve. Edhe i thirr ata, thotë na thirr pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edhe na kret shkojmë tek ai. Edhe i dërguari Allah, Allahut thotë cili prej juve do thot ishte ai që që ja kum dëgju zanin. Edhe të të gjithë thot, thot, pra thot e bu mahdhur, e thot bujn gisht tek unë. Pra arsyesa un kam qen ai, i cili e, do thot e, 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 kishte qitur atë zërin. Atëherë pejgamberi do thonë ta tjerë i liron, do thotë ta shkojnë, edhe i thot aty <coughs> <coughs> i thot do thot Ebu thira e bu ma'dhurës thirrë ashtu si e thirrshe atje edhe thot ma mëson pejgamberi alayhis salam çysh është ezani edhe thot më thot mas pari thuaj katër herë Allahu akbar do thot Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar pastaj thot se këtu do thot dallimi, thot me Zot ult thuaj nga dy herë ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammedar rasulullah ashhadu anna muhammedar rasulullah kur i thosh këto ka dy herë në vetvete do thot jo me zami thirr tjer atëra të njëjtin edhe një herë me përsërit do thot me zot nalt مثلا اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله, الله. بس مثلا حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله اقصى ننمط شبرية افو دليل من بأشهنة. Në thot është te fjala te dëshmia ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammeda rasulullah e ka e ka shtimë thon dy herë. Një, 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 një do thot me përsërit nga nga dy herë. Do thot një herë në vetë vete, do thot jo me Zot nalt, edhe një herë me thirr sikurse në ezanin e Bilalit. Dhe këtu është dallimi. Do thot i vetmi dallim është ky. Dhe ky kjo formë ezanit është njohur tek fukahat si ezani i Ebi Mahdhuras apo ezani i mekës. është qujtë do të thot ezani i mekës. Pse? Pse ashtë qujtë ezani i mekës? Për faktin se Ebu Mahdhura të regon në vazhdimin e hadith dhe thot prej ati momenti. Do të thot para se me knu ezanin, thot nuk ka pas njeri që e kum u ma shumë në si përfaqën e tokës e Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. sallam. Thot prej ati momenti, thot kur ma mësaj ezanin edhe të regon hadithin, thot ma ka qitë dorën në gjëksë edhe ka bë dua për për të, do thotë ka bë dua për të, thotë është kthys një pejgamber ansam si njeriu më i dashur që që ka ekzistuar në sipërfaqen e tokës për mua. Edhe thot prej atij momenti që e ka thon ezanin e kum, kum kërku pejgamberit pe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që at ezan ta thirrë edhe në Mekë. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot ma kam miratu dhe derisa ka jetu në Mekë e ka vazhdu me thirr ezanin në atë formë thuhet se ka jetu 50 vite deri në përmi do thot e, e, shi, e, vitin 50 hijri bile disa thonë edhe më shumë se kjo do von deri në momentin kur ka vdek e ka e ezanin Mekën në këtë formë edhe masi që ka vdek e, e, familja e ti apo pas e ti kanë qenë ata të cilët kanë vazhdu në thotë punën e muazinit në qabe edhe me shekuj e shekuj familja e tij do thot brez pas brezi e kanë thirr kët hadith meke, meke, pra e pra meke në kët ezan në Mekë prandaj edhe është njoft se është ezani i Mekës për arsye se në Mekë është kët formë edhe ka marr kët epitet se është ezani i i Mekës a e kuptuat Pra këto dy hadithe janë ato hadithe cila të formën edhe mnyrën se si e thirrat e zanit apo si është thirrur e zani në kohën e pejgamberit Ali Sallallahu Alaihi edhe elaborimi i ulemave në çështjen e shprehjeve të cilat përdoren do thot për ezan ndërlidhet do thot në këto në këto dy gjëra kurse tash kalojm do thot në mendimet e ulemave dhe sqarimet e tyre Mendimi i ulemave, djetarve, e, e, do të thot me dhebit Maliki edhe me dhebit Shafi, është se që kjo në arabisht i thonjën tergjië, është përselem do thot kjo e, e, ripërseritja e shahadetit do thot në zanin e dytë e Bumahdhurës, thonjën se kjo është synet dhe është e preferuar të aplikohet. Dhe nuk duhet do thot me neglijhun këtë për faktin se hadithi e Bumahdhurës është hadith me i vjetër, apo? është më i vjetër? Kemi thënë se hadithi Abdullah ibn Zeidit ka qenë në vitin e parë të Hijrëtit. Kurse ky është do thonë vitin kur është pas lirimit i Mekës, do thotë tet vite më vonë. Është më i vjetër. Prandaj kanë thënë se neve duhet të mbetet do thotë këndimi i, i ezanit në bazë të asaj që është më e vjetër e jo e jo do thotë të të, të këndojmë do thotë sipas hadithit të Abdullah ibn Zeidit. Arsyeja e parë ishte pse është hadith është më i vjetër, më më i vonshëm. Apo arsyeja e dytë ata kanë thënë se këtë e shënon kush Imam Muslimi dhe është më i sakt në aspektin e zinxhirëve transmetues. E kuptoj. Dhe për këtë kanë thënë se kjo është arsyeja se pse duhet të thotë që muslimanët të vazhdojnë edhe të thirrin ezanin këtë formë. Kurse mendimi i Ebu Hanifës, apo i hanefive në përgjësi dhe i imam Ahmedit në një transmitim është se më i sakt apo më i drejt është këndohet të thot e zani Abdullah i Benzedit. Pse? Për arsuje se kanë uh, imam Ebu Hanifja në fakt kër është pytë konkret të thot për hadith në Ebu Mahdhurës, a i ka thonë se aj, ajo form e e zanit ka qenë uh, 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 përjashtus apo vetëm për Ebu Mahdhurën për arsuje se ka qenë fillim të islamit ende se kishte pranuar islamin edhe pejgamberi Alisadu Sam i ka thonë, para se me me i thirë të tjerët dhe thot në fe atëre këtë dëshmojën në vetë vetën tane edhe ka kshilu që mas pari me knu apo me thon shahadetin në vetë vetë mirë pastaj me i thirë të tjerët dhe thot këtë ka qenë qëlimi e jo dishka tjetër e kuptut E, e dhe nga kjo pikpamje ka thënë se Abdul Hadithi Abdullah ibn Zeidit kjo është i saktë dhe kështu kanë kanë vepruar muslimanët edhe kështu duhet të vazhdojmë. Mirpo Shafiu i do thot kur kur e ka dëgju do thot këtë thënie të Imam Ebu Hanife thot thot un thot i kam taku thot i kam taku do thot familjen e Abu Mahdhurës në Mekë. Edhe i kam dëgju me vesh të mi që kur e kanë thirr ezanin, dy shekuj pas Ebu Mahdhurës e kanë thirr në të njëjtin form ashtu siç e ka thirr Ebu Mahdhura. Do të thonë duke e ripërsërit shahadetin në ezan. Prandaj po të ishte qëllimi vetëm në atë moment që Ebu Mahdhura me e ripërsërit të thotë shahadetin vetveten e tij për me e, me hynë Islam ashtu siç duhet, atëherë nuk do të ishte nevojshme që kjo do thot vazhdimisht të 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 këndohet edhe jo vetëm sa so ka qenë gjallë pejgamberi Al-sadiq Osam, mirë po edhe pas vdekjes së tij do thot me shekuj e me shekuj. Prandaj e, kjo është do thot ai debati apo çasja e e, e e ulemave në këtë çështje. Cdoqoft si pa ufut do thot në elaborime, në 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 trajtimin e atyre e, polemikës apo debatit që është zhvillu themi se e sakta është që muslimanët të punojnë do thot me të dy hadithet do thotë të aplikohet edhe, edhe forma e Abdullah ibn Zeidit, edhe forma e dytë. Për faktin se nuk është esakt se metoda apo mënyra si e ka thirr Abdullah ibn Zeidi e zanin nuk është esakt se është diçka e anulur apo e shfuqizuar. Për faktin se neve e dim, e dim qartë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është kthy pastaj prap në në Medinë edhe ka fal namaz, ka jetu do thot pas çlirimit të Mekës, dhe nuk vërtetohet se e ka ndryshuar formën e ezanit se çysh e ka thirr para ngjarjes së Ebi Mahdhuras. Prandaj e saktë është që përderisa musliman kanë vazhduar me thirr ezanin në Mekë në formën e Ebi Mahdhuras dhe musliman kanë vazhduar me thirr ezanin në Medinë në formën e Abdullah ibn Zeidit apo na, si pas e zanit të Bilalit, atëherë e drejta është që muslimanët të punojnë në të dy format apo në të dy mënyrat, duke mos e përjashtuar apo e, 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 në llogari tjetër do thotë me favorizuar njërin prandaj të dyja jënë të vërtetuara, si gjdo vepër e mirë tjetër në islam, do thot kemi format të ndryshme të adhurimeve, që kryhen do thot në mnyrat të ndryshme, që ndoshta në veprime dalojnë pak njëra nga tjetra, mirë po synimi dhe qëlimi është i njejtë. A e kuptut? Këtu është edhe një sëqarim, që ndoshta është e nevojshme të sëqarojmë në qështjen e hadithit e ebi mahdhurës, ajo është në disa ekzemplar të sahihit të muslimit, vrem se vjen do thot e, kur kur f, do thot kur e, tregohen shprehjet e zanit e shohim se tek birat fillestare do thot Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ti shoh do thot zakonisht ne dy ezanet e shohim ne disa ekzemplar te muslimit shohim se vetem dy her ka ard tek jo katër herë Dhe thot Allahu akbar, Allahu akbar, me njëherë është hedu la ilaha illa Allah. Pra andaj, disa prej ulemave kanë thanë se kjo është form e tret e zanit, form e tret e zanit, që i ka sa fjal 17. Pra arsye se 19 është me 4 tek bire, minus 2 është me 17. Mirë po e sakta është që kjo formë, dhe thotë ka mundësi disa egzemplarë të muslimit të, të mos jetë do thot përcjellja dhe shkrimi për arsyese atyre kur o shkruaj do thot libri apo hadithat e pejgamberit e Hasan prej një do thot kur o shumë fishu ka pas mundësi do thot që që të bëhet do thot ndryshim pa qëllim prandaj e saktë dhe shumica ekzemplarëve të e, Sahihit e muslimit, ar, të Muslimit kanë ardhur do thot me 19 shprehje e jo me 17 prandaj e drejta është të, të mbesim në atë E kalojm tash tek mesela e kujt e i kameti, do thot tek birit te ezanit e kuptum dhe shtjellimet edhe hadithet i kuptum. Tash në çështjen e në çështjen e, e i kametit themi se gjithashtu edhe këtu kemi mendime dhe shtjellime e ulemat. Te Hambelit edhe Shafit e, i kameti i ka 11 fjalë. Cilat janë ato? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa al Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah. Dishka kum 11, a? Mirë. Mirë se thash mos mos e gabova. Pra janë 11 shprehje. Kjo formë kjo formë do thotë është e vërtetë apo e përzjellin si mënyrë do thotë e thirrjes e ezanit nga ana e dietarëve të mëdhëhipit Hambeli dhe dietarëve të mëdhëhipit Shafi. Dhe ata mbështes mbështeten në në çka në hadithin e Abdullah ibn Zeidit, në të cilën kur ai personin ndër kur është largu edhe i ka thonë a, a dëshiron të mësoj se çfarë duhesh me thonë kur njerëzit dëshirojnë me fal apo ngritën për me fal namazin, ja ka ja ka tregu, do thot i kametin me këto 11 shprehje, jo më shumë. Edhe mbështeten në këtë hadith, edhe nisën gjithashtu edhe nga pikpamja se ezani duhet me pas më shumë fjalë se sa i ka për arsye se është paralajmërim që njerëzit të mrinë do thot në xhami dhe duhet do thot që paralajmërimi të jetë më i gjatë kurse i kameti, I kameti do të thotë është paralajmërim atyre njerëzve që vetë se janë prezant xhami, prandaj nuk është i nevojshëm do thot të thotë të zgjatet. Nuk është i nevojshëm të zgjatet më shumë se këto fjalë, edhe zakonisht edhe në aspektin logjik e kërk, apo e, është e kuptueshme që ezani do duhet me duhet me qenë më i gjatë se sa i kameti, e jo e kundërta. Pastaj gjithashtu edhe mbështeten në një hadith që pejgamberi që përcjellin do thot, të, sahabët se, se pejgamberi alayhi salatu wasallam e ka urdhru Bilalin se në ezan do thot, me i than fjalën nga dy herë kurse ni ka me i than fjalën tek nga një herë. Dhe ky hadith do thot, është i sakt, e shenon, do thot, edhe Buhariu edhe Muslimi. Kurse <të> mendimi i Hanefive qëndron në atë se ezani i ka 17 fjalë. نصت الله <سؤالك> أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Kjo është do thot forma cilën e përzgjidhin do thot dietarët hane, e me dhevit Hanefi dhe thonë se kjo është forma e cila duhet do thot të aplikohet gjatë thirrjes i kametit. Mbështetja e tyre qendrohet në faktin se në disa transmetime të hadithit jot Abdullah ibn Zeydit të ebi mahdhuras vërtetohet do thot përcillet i kameti me këto shprehje, me kësht shprehje edhe ata më bështetën në këto rivajete, në këto transmitime. Edhe njëherët për me kuptu, dhe thot e, e, hadithi e bu Mahdhurës ka arë në shumë zinjirë transmituësish, dhe këto gjinë në thot tek imam muslimi. Disa transmitime në disa hadithet tjera, dhe thot në disa koleksionet tjera, e, për cilët e zani dhe thot, e, i kameti me një mëdhet fjalë kurse në disa transmetime përcillet me 17 fjalë. Edhe dietarut Hanefi kanë përzier, do thotë këtë mendim duke mbështetur në ato transmetime. E kuptuat? Edhe kanë thënë se duhet me 117 fjalë. Ë do të këtojn ato dy mendime. Kurse te Malikit, do thotë mendimi i tretë është se e Zani do thotë i ka 10 fjalë, jo 11 i ka meti i ka 10 fjalë, jo 11. E ata çka bojnë? Ata edhe tek birin fillestar e bojnë do thot në njësh. Do thot Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah dy herë. Duke marr në formë konçize porosin apo urdhrin e pejgamberit alayhis salam që ja ka bë e, e, e Bilalit se ezani thirrat çift do thot duke i përsëritur ka dy herë kurse i kameti tek atëherë ka thon edhe tekbiri duhet me qen tek Mirë po e shojmë do thot, realiteti se nuk është për qëllim tek çdo fjalë, po është për qëllim fjalëve të shahadetit dhe të hayala salah hayala fala, e jo do thot, edhe edhe të tekbirit, pra arsye se praktika e muslimanëve dëshmon se tekbiri gjithsesi gjithmonë ka qenë do thot, dy herë, jo një herë. Pra këto do thot, mendimet e ulemave. Hanefit do thot, shafit edhe Ambeli thonë se i ka 11 fjalë, 11 shprehje, Hanefi thonë 17 shprehje, kurse Malikit 10. E saktë është, do thotë, nëse i shikojmë dhe i hulumtojmë mendimet e ulemave, i, e saktë është mendimi i Hanbelive dhe i Shafive për arsyesë se mbështetet në transmetime më të shumta, edhe në transmitimet të Abdullah ibn Zedit, e cilat të cilat në në çështjen e ikametit të gjitha kanë ardhur do thot nga 11 fjalë. Asnjë rivajet nuk ka që ka më shumë se 11 fjalë. Po gjithashtu argument tjetër është edhe hadithi e Abu Mahdhurës në transmetimet e tij ka ardhur do thotë në disa apo në shumicën e transmetimeve ka ardhur 11 fjalë e jo 10 e jo 17 fjalë dhe gjithashtu kjo mbështetet edhe në faktin e hadithit cën e ceka do thotë që gjinët edhe të Buhariu edhe të Muslimi që pejgamberi alsam në formë të qartë e urdhëron Bilalin me thirrë do thotë ezanin çift kurse e, qift, kurset, e, i kametin tek do thotë me nga një fjalë. ë prandaj kjo është e saktë. Mirë po, nëse aplikohet edhe forma apo qasja e hadithit të Ebu Mahdhurës në ato transmitime tjera që e kam përzjet dietarët e medhebit Hanefi, nuk ka fare të keqe, dhe nuk ka do thot ndonjë tej kalem dhe nuk ka nuk bëhet do thot ndonjë ndonjë gjë që mund të nënkuptohet shkelje apo kundërshtim të praktikës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam përderisa ajo mbështetet në argumente të qarta dhe argumente të cilat janë të qëndrueshme dhe janë do thot që mund të argumentojmë me të me to sikurse është do thot hadithi e Abu Mahdhuras kurse mendimi i malikive është më i dopti, dhe nuk ka bazë do thotë e, e, në kuptimin e vërtetimit të haditheve, prandaj e drejta është do thotë që të mos praktikohet për arsye se nuk është e qëndrueshme. Pra këto janë do thotë mendimet në lidhje me me këtë hadith dhe me kaç po e përfundojmë për shkak të kohës, inshallah a orën e arshme vazhdojmë aty ku kemi mbetur. Kem wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. وقل رب زدني علما